samo da ne bija bija, oš Kosova, oš Mija. Da si zemr čiftelija, osaj made, oš Mija. Pramtojnë fushat, edhe stadiumin Shkodrës Japruni. Shumë bukur, këtë dojuaj dhe Republika e Kosovës. E kemi prit në kokë, ma në fund të arritëm dhe këtë ditë që i kërgjëshet e komentarës të në Shkodër. Po ndryshon të ta në drejtimet, si në biznes, në ekonomi, në paraqitje, në turizm. Ka ndryshim shumë, 100% ka ndryshim se jetë. Në është bëjë një mrekulli. Ka kënë shumë i kështë, është është bëjë shumë i mirë. Shkodra e ka meritu këtë milje para, edhe para Elbasanit, edhe para Tiranës, se Shkodra është djepi futbolit. Edhe për biznesin është më mirë se shite diçka më tepër, lëvizjet janë. Mërshako, o mërshako, përveç aty e ndërtime në atje, kemi një vrejtë tjetër. Unë grit nivelli, pritë se s'ke pa arenë në komtare. A i koma s'ke pa gjo. Shako Hoxha e ka pas shumë gabim atë statusin e vetë në Facebook, që ëndra u bërë realitet, se në fakt tu realiteti u bërë ëndër. Nëse kjo stadium është një spektakël, Arena Kombëtare do të jetë një super spektakël.